Atë nuk po flasim ne për funksionalitetin dhe për bukurinë, për estetikën e teatrit të ri, po flasim për faktin që është shkatrua, është shemb një teatri vjetër i cili para se si estetik ka përçu te publiku, te njerëzit, te qytetarët, shenjat një identitetit, një trashëgimie kulturore dhe në ato rrethona nuk janë diçka që mund të krahasohet. Do të thonë, unë i kam përcjellë edhe shqetësimet edhe këmbullsinë e një pjesë të komunitetit artistik atje në Tiranë që kanë insistuar që teatri i vjetër të shembet, sepse sipas tyre janë lodhë duke luajtur në teatr me kushte të mizerie, pra kanë insistuar në një teatr të ri. E kuptoj edhe atë çësi, por mendoj që ajo çësi është e tejkalume, është çësi që e kemi po ka sjell transformime të ndryshme dhe të dhëmshme të shumicës qyteteve, edhe sidomos në Ballkan. Pra, qeveria e cila s'ka kallëzu kurfar ndjeshmërie kundrejt atij teatri, pra nuk ka qenë gjendje të ofrojë ngroje solide në teatr për vitet tona, tani befasishëm duket e gatshme të investoj 40 ose 50 milion euro në një teatr të ri. Dhe kjo le shumë hapësirë për dyshime në sinqeritetin e kësaj oferte. Plus tjetra është ky objekt i ri që është propozohet ndërtohet në tash në trullin e teatrit të shembur, lirisht mund të ndërtohet dikun tjetër. Unë nuk shoh që ka pas kurfar problemi në zhvendosjen e këtij objekti të ri që propozohet në një hapësirë tjetër. E Tirana ka mjaftueshëm hapësirë që kish mujt me do të thonë me leju ndërtimin në teatrit të ri.